Bismillah, salatu wa salam ala rasulillah. Sot inshallah kemi një rregull tjetër kuranore, ku Allahu xhelle në surën Al-Jathia po thot ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, men amila salihan fali nafsi. Kush bën mirë e ka për vete. Wa men esae fe alejha. E kush bën keq e ka kundër veti. Që zakonisht na thojmë edhe kur bën dikush keq, për veti e ka. Kush bën mirë, po e ka për veti. Kush bën keq, e ka kundër veti. Ky ajet sikur po na nxit Allahu xhelle që mu mundu maksimalisht me bo mirë. Se kujt je tu bo? Si për veti mo, për veti je tu bo. Falu, agjëro, jep zekat, ndihmu tjetrin, lutu për tjetrin, bonu i drejtë, bonu i mëshirshëm, bonu bamirës. Pse? Për veti. Një farë forme edhe po na nxit me bo shumë mirë, po edhe mos me mendu që kur po bojna mirë, sikur që tash që u falëm e po agjërojmë, sikur na ka diçka borxh Allahu xhelle. Jo, për veti jemi tu bo. Ai na ka thonë që qëto janë të mirën e juve. Ne e kena dëgju kujt e kena bo? Veti. Po edhe nëse sillem mirë dhe bojna naj vepër të mirë, ndaj një personi, ndaj dikujna, para se me menu, valla i ndihmova filonit e i bona mirë, e respektova, e nderova, për veti kom bo. Po edhe atij ndoshta i kom bo mirë, Po, para se gjithash e kom bo veti. Në raport me Zotin, kur bojna diçka me Zotin, si namazi, agjërimi, veç veti kena bo mirë, jo Zotin. Në raport me tjetrin, i kena bo edhe atij mirë edhe veti, po para se gjithash kujna veti. Qa do që kënëm? E ai i cili menon kështu shpesh herë, edhe kur s'ka motiv, a nëjse, quhet të, po për veti kam. Që unë atë e bëj qët mirë, nashta për shembull, me u çu me ndihmu dikuj, jo valla po pritoj, jo valla s'e meriton, jo valla. Po kur e kujton që po për veti jam tu bo, n'dobi temen jam tu bo, që unë se leti ato, unë po bëj për shpirtin tem se unë ja shoh hajrin. Prandaj edhe kur bojmë mirë, nuk presim tani fort falënderim. E as nuk lavdërohem, pse? Po për veti kum. A përmend sot dikush për shembull prej neve me thonë, kom hongër bukë. Nëse vjen të tjora si lajm, po nëse qa bone qa hyve hongra bukë pina ujë, hongra si për. Po për m'u lavdu kom hongër bukë jo, se për veti ke hongër. Normal, për me majtë trupin tanë, po do është në Po edhe kur bën mirë, po për veti e ti. Ani, në atë jetë, kur e bën dikush mirë, do të m'ia dite, shyqyr që është si njeri mirë, respekt për to, e. Po ai i cili bën mirë, s'do të me menu që unë e bona mirë tash, ta tjerë do të mu ku me diçka, për veti e të bën. Po në anën tjetër, ve men esae fe alejha. Kush bën keq, bën kundër veti. Ai që pin alkool, tu bo kundër veti, s'o tu bo për veti. Ai që pin drogë, tu bo kundër veti. Sikur ai që pin xeher, a mund me thonë, për, po për veti, po jo për veti, po kundër veti. Ai i cili po bën dhunë, zullum po bën dikujna, dhunë ndaj dikujna në familje ose përjashta, po tu bo kundër veti. Ai që po vjedh, S'o tu bo për veti, dhe pse po menon për veti, është tu bo kundër veti, korrupsionin kundër veti, s'po beson kundër veti, sa herë s'po dëgjon Zotin, është tu bo kundër veti. Se kanjëherë na keq e llogarisim veç e, kur bën dikush keq për veprat që i di këqija. Keq është edhe kur s'e bën të mirën të cilën e ke obligim. Dhe ajo është e keqe. Pra, nëse e kem na këtë farë parimi, para se gjithash na kena m'u mundu me bo mirë sa ma shumë, këtë rregull kuranore, se jam tu bo për veti, edhe sa herë du me bo keq, kena me thonë, jo, s'ka do se jam tu bo kundër veti. E kene po, e kene po, sigurisht, kanjëherë na ka ndodhë, me na thonë dikush, e nashta edhe me thonë dikujna. Kur kena thonë tu bo keq, ose s'kena bo mirë, edhe dikush na ka, na ka këshillu. Na kena thonë, ose dikush tjetër ka thonë që hajtë se për veti kam. Sikur që ai të kish pasë qët konceptin, që kur o tu bo keq, s'e ko për veti, po kundër veti, a kish mujt ai me thonë, hajtë një largohu që nejse unë kundër veti e kam. S'kish mujt me shpreh qështu, po edhe nëse e kish shpreh, nashta masi t'ish largu prej teje, kish shku menja që juve, unë po bëj diçka kundër veti dhe po më duket rëndë. Po me fjalën, hajtë se për veti e kam, Ka largu qof edhe ka. në zonën e vet komfore edhe i ka vazhdu me senet e veta. Allahu xheleshanuhu na bëftë prej atyre të cilët punojmë sa më shumë për veti e jo kundër veti. Pyetje që ndoshta është mirë, po ndoshta hiç me mujt me ja shtru veti për çdo ditë ose për çdo natë para se me me flejt sot a kom punu për veti a kundër veti. A ma shumë për veti se thonë po bojnë edhe të mira dhe të këqija, po në fund fundit a ma shumë për veti a kundër veti. E keni pa që edhe në biznes për shembull, Një punë dikujna shpeshherë njeri s'pi jep forcë, edhe pse ish dashtë me dhonë zë, se për sa ta po paguhet e me kry punën. Po kur po për veti biznesin, si për veti, s'pe kqyr ato orare, pa orare, po quhet e, pse, po për veti e kam, s'jam tu punu për dikan tjetër, jam tu punu për veti. Punët e mira jem tu i punu për veti, për hir të Zotit pi bojna, po dobia e tyne mas pari Vjen te na, pastaj edhe shkoftë edhe dikun tjetër edhe ma mirë bereqeti i tyne. Allahu xheleshanuhu na.